діє порядку до сидіння другого. Sot jemi në nderime tek varri presidentit Rugova. Është një ditë e veçantë për të gjithë ne, sidomos për degën e tretë LDK-s, të cilën unë e udhëheq. Presidenti Rugova është një figurë të cilën ne e ndjekim, e lartësojmë dhe i përjetshëm do të jetë kujtimi për të. E sidomos çdo ditë e më shumë po e vrejmë mungesën e presidentit Rugova, turqësisë tij, dhe po e shohim çdo ditë më shumë vizionin e tij për një Kosovë të zhvilluar, për një Kosovë demokratike, e sidomos kohëve të fundit na duhet edhe urtësia që ai gjithmonë ka ushqyer për këtë vend.